Një mars 1961. Spitali New York. Dr. Ralph Grint. Vetëm para pak çastesh, kur hodha sytë nga dritarja e spitalit, të bora kishte mbuluar çdo gjë. Ndërkohë që tani papritur gjithçka është kthyer në një shile të mbytur. Bari, ka çubet e lëna pas dore, dhe pemët më japin pak shpresë. Degët e zhveshura të lëna shkret premtojnë se ndoshta pranvera po vjen. Dhe me të, edhe shpresa. E bëj filmin The Misfits? Në një sekuencë, ndoshta mund ta shohësh, sa e çuditshme mund të duket një pemë. Nuk e di sa duket në ekran. Por mua nuk më pëlqejnë disa nga skenat që ata kanë zgjedhur. Që nga momenti kur nisa të shkruaj këtë letër, 4 pika loti më ranë pa undi. Nuk e di përse. Sërish mbrëm ndenja zgjuar gjithë natë. Do njëherë pyes veten, për çfarë shërben nata? Për mua pothuajse nuk ekziston. E gjitha më duket si një ditë e tmerrshme që nuk mbaron kurrë. Gjithsesi, mendova ta shfrytëzoj dhe nisa të lexoj letrat e Sigmund Freudit. Kur hapa librin dhe pash fotografinë e tij në faqen për krah titullit, shpërtheva në lot. Ai dukej kaq i trishtuar. Fotoja do të ishte bërë diku para vdekjes së tij, që po vdiste si një njeri i zhgënjur. E di që kishte edhe mjaft dhimbje nga sëmundja e tij, por unë nuk besoj instinkteve të mia. Dhe dita dalloj zhgënjimin e trisht në fytyrën e tij. Libri tregon, edhe pse nuk jam e sigurt nëse letrat e dashurisë ndokujt duhen botuar, që ai nuk ishte i ngurtë. Gjithsesi, nuk kam lexuar shumë, sepse ndërkohë po lexoj një libër tjetër. E di, në klinikën Payne Whitney nuk ishte pikëndjeshmëri, dhe kjo pati një efekt negativ. Ata më pyetën pasi më kishin futur në një qeli. Dua të them, një dhomë e gjitha prej bloqesh çimento, që përdorej për pacientët me depresion të rëndë. Edhe pse unë ndihesha sikur më kishin futur në një tip burgu për një krim që nuk e kisha bërë kurrë. Mizoria aty mu duk arkaike. Ata më pyetën, përse nuk isha lumtur aty? Aty çdo gjë ishte mbyllur me dryna dhe çelësa. Si për shembull që nga drita elektrike, dollapet e rrobave, rrjeta hekuri nëpër dritare, dyert, kishin disa dritare të vogla nëpërmjet të cilave pacientët kontrollohen në çdo kohë. Ndërkohë që shenjat e dhunës mbi pacientët e mëparshëm ishin të dukshme nëpër mua. Kështu ju përgjigja. E po, duhet jem e çmendur nëse më pëlqen këtu. Her pas here dëgjoja ulërima grash, që vinin nga qelit e tjera. Them se ato ulërinin kur jeta u bëje e padurueshme. Në momente të tilla, mendoja se ndoshta në një psikiatër i disponueshëm duhet të fliste. Ndoshta për t'u lehtësuar përkohësisht njerimin dhe dhimbjen e tyre. Mendoja se ata, doktorët, të mësonin nga këto situata. Por e vetmja gjë që dukej sikur u interesonte atyre, është ajo që kanë mësuar nëpër libra. Dhe më vinte çudi, sepse çfarë thuhet në libra, ata e dinë më shumë. Ndërkohë që ndoshta nga disa qenie njerëzore që u vuajnë përpara syve të tyre, ata mund të mësonin më shumë. Më duket sikur ata merakoseshin më shumë për disiplinën dhe të ndjekurit pacient pas pacientit, i kishte bërë të dorëzoheshin. Ata më kërkuan që unë të përzihesha me pacientët e tjerë. Ti mund të qepësh, të luash tavull, madje edhe letra, ose të punosh me shtiza. U përpoqja t'ua shpjegoja
se ditën që unë do ta bëja këtë, ata do të kishin vërtet një telefitur në dorë. Gjëra si ato as që më rrokte mendja që unë mund t'i bëja. Më pas më pyetën se përse unë ndihesha ndryshe. Nga pacientët e tjerë mendoj. Dhe kështu vendosa se nëse ata vërtet ishin kaq budallënj, sa të më bënin një pyetje të tillë, unë duhet t'ju jepja një përgjigje shumë të thjeshtë. Dhe ju thash, ja që kështu jam. Dita e parë, u përzjeva me një paciente. Ajo më pyeti pse dukesha aq e trishtuar dhe më sugjeroi që të telefonoja ndonjë miku, dhe ndoshta kështu unë do të ndihesha më mirë. I thash se ma kishin bërë të ditur që në këtë kat nuk ka telefon. Ajo u habit dhe u drodh dhe pastaj më tha, do të çoj unë tek telefoni. Ndërkohë që unë po prisja në radhë për të përdorur telefonin, vura re një roje, duke nga uniforma gri që kishte veshur. Që sapo unë zgjata dorën drejt telefonit, ai ma shtyu krahun, duke e ulur receptorin dhe më tha vrasht, ti nuk mund të përdorësh telefon. Vajza që më tha për telefonin duke një krijesë aq patetike dhe e turpë. Pas shtrëngimit të krahut nga roja më tha, nuk e dija se ata mund ta bënin këtë. Dhe më pas vazhdoi. Unë jam këtu sepse kam disa probleme mendore. Kam prerë disa herë fytin dhe damaret. Ma përsëriti 3-4 herë këtë gjë. E po, njerëzit po ngjiten në hënd. Por me sa duket, nuk janë as pak të interesuar për rrahjen e zemrës së qenies njerëzore.